Një ngjarje e rënd ka ndodhur sot në Prizren, ku një person është gjetur pa shenja jete. Rastin e ka konfirmuar togeri i policisë së Kosovës në Prizren, Shaqir Bytyqi, i cili tha se rasti tragjik ka ndodhur në ordinancën stomatologjike Kiseri Dent, e cila ndodhet në Shishin Shatërvan. Sipas Bytyqit, viktima është mashkulli moshës 53 vjeçare dhe i njëjti dyshohet se i ka dhënë fund jetës së tij. Sot me datë 17.01.2024, rreth orës 10.37, është pranuar informata se në ordinancën dentare Kiseri Dent, e cila gjendet në sheshin Shatërvan në Prizren, është gjetë një person për të cilin dyshohet se ka kryer vetvrasje me varje. Nga mjekët e emergjencës është konstatuar vdekja e viktimës. Patrulla policore ka bërë sigurimin e vendit të ngjarjes, ndërsa në vend ngjarje kanë dalë hetuesit e vendit të ngjarjes forenzika nga sektori rajonal i hetimeve, tha ai. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajet i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion.